Një vit më parë, Partia Demokratike denoncoi aferën e rregullimit të zyrave të OSHE-s nga Carapulli, ndërtuesi personal i Edi Ramës. Kapi këtë tender si fitues i paracaktuar dhe kur kishte një operator të dytë i cili paraqiste një ofertë me 740 milion lek më pak. Mori Carapulli tër fondin limit, 4.5 miliard lek. Për rregullim e zyrash që do të mjaftonin për të bërë 2 godina të reja nga fillimi. Pas një viti, Edi Rama i bën një tjetër dhuratë Carapullit, ndërtuesit ti personal. I jep shtesë kontrate edhe 870 milion lek të tjera, nga paratë e shqiptarëve, nga paratë e gjakut të shqiptarëve. 870 milion lek të tjera për të njëjtën punë, për të njëjtën aferë korrupsioni.